Pak ditë më parë, Serbia shkeli marveshën e ohërit me Kosovën duke penguar antarësimin e Kosovës ose duke tentuar të penguar antarësimin e Kosovës në kshilën e Europës dhe votoj kundër. Ndërko që në marveshën e Bruxellit dhe në aneksin e ohërit ishte angazhuar që nuk do të pengon të Republikën e Kosovës të antarësojnë në organizatën ndërkomtare. Uh, nuk pam një reagim, po themi, nuk pam një reagim kushtet i së sa të madh nga Bashkimi Evropian për një pikë të marrëveshjes që u shkel nga Serbia, ndërsa shohim reagimin të Bashkimit Evropian për pse u hap ura e Ibrit. Do të thonë, janë pak jo proporcionale, jo proporcionale këto reagime. Gjithmonë kanë qenë, nëse serbet kanë qenë të lastuar nga bashkimi evropian gjithmonë. Do me thonë, ne jemi akuzuës, jemi qërtu për qërshin më të vokër, ose për qërshin që s'ka ndohë dhiqë, ose për një deklarat i tërcjali komplet që ka vodin kush për serbet, ne ka pos reagime nga Bruxelles, ndërka që serbet, ka mund me bëjt gjithë dhe vazhdimisht janë të lastuar nga bashkimi e Europian, edhe uh, në Kosovë, edhe në Belgrad.